Të nderuar gazetarë, të dashur qytetarë, jemi këtu bashkë për t'ju falënderuar juve mediave, shoqërinë civile, po mbi gjitha qytetarët e Kosovës, votuesit e të gjitha partive politike pa dallim, që dje është përfundu një proces zgjedhor në mënyrë të dinjitetshme, shumë të civilizuar dhe për këtë merita ju takon sidomos votuesve dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Rezultatet janë këto. Unë i uroj gjitha partitë politike që kanë qenë në garë për rezultatin. Ka qenë një proces në vazhdën e disa proceseve zgjedhore. Për Partinë Demokratike të Kosovës, rezultati është ky që është. Sigurisht se kemi prit ma shumë, kemi mujt ma shumë. Nëse i referohemi vendeve në Kuvendin e Republikës së Kosovës, unë pres që numri i deputetëve të jetë pak më i madh se sa që ka qenë në mandatin paraprak. Megjithatë, ne po presim përfundimin e procesit zgjedhor, numërimin e të gjitha votave dhe të shohim se ku po dalim si parti politike, po pres që aktualisht janë 24 deputet për Partinë Demokratike të Kosovës, megjithatë e presim fundin e procesit zgjedhor. Zgjedhjet kanë qenë të lira, mirë po nuk kanë qenë të drejta dhe kanë qenë të pabarabarta. Kanë qenë të pabarabarta për shkak se është përdor paraja publike e cila sigurisht ka ndiku edhe në rezultat. Dhe për këtë qëllim, unë e kam thonë që zgjedhjet mund të jenë të lira, por nuk janë të ndershme. Përdorimi i parasë publike ka bo efektin e vet, gjithashtu edhe resurset shtetërore të përdorura në proces zgjedhor. Çka është më rëndësi? Është më rëndësi që kemi konstitutim të kuvendit sa më shpejt, formim të qeverisë, zgjedhjet presidentit dhe mos ketë vakum institucional, për shkak se interesi i vendit është për te interesit dhe mbi interesin e secilit subjekt politik. Për Partinë Demokratike të Kosovës është një mesazh i qartë. Abstenimi i votuesve është mesazh për gjithë neve, që du ta kuptojmë edhe ta lexojmë drejt. Unë e kum kuptu këtë mesazh, e kum lexu drejt, që njerëzit kanë nevojë për stabilitet politik, kanë nevojë për stabilitet institucional, ka nevojë që qeveria e vendit merret me problemet e tyre, me përmirësimin e jetës dhe standardit jetës së qytetarëve dhe jo vazhdimisht prodhohen situata, drama, kriza dhe çështje të tilla të ngjashme. Si parti politike, si parti demokratike, neve na presin dy procese të rëndësishme. Ekziston veç më një vendim i Këshillit Drejtues që Partia Demokratike e Kosovës shkon zgjedhjet mbrendshme këtë vit. Dhe ky proces veç ka fillu dhe ky proces do të vazhdojë dhe do të përfundojë në mënyrë të përgatitur, në mënyrë serioze dhe do të mbyllet ky cikël zgjedhor i mbrendshëm. Unë si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, që më zgjedh nga Kuvendi para disa muajve, sigurisht se jam në mandat plot për 4 vjet, po megjithatë në këtë proces zgjedhor, gara do të jetë e hapur për gjitha nivelet, tu përfshi prej në degëve, për Kuvendin, për Këshillin Drejtues dhe për kryetarin. Do të thonë, edhe posti i kryetarit do të jetë një garë e hapur dhe do të garojnë ata që mendojnë që duhet me qenë pjesë e garës për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe procesi i dytë, që është më i rëndësishëm, ne për pak javë e presëm një vendim, që është vendimi në Gjykatën e Hagës, që ka të bëjë me liderët tonë dhe liderët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ish presidentin Thaçi, kryetarin Veseli, kryetarin Krasniqi, Rexhën, dhe presëm që të jetë një vendim lirues, për ndryshe kish me qenë vështirë me thonë drejtësi kësajna. Nuk ka asnjë arsye tjetër që vendimi mos të jetë lirues dhe kthimi i tyre në familjet e tyre në Kosovë, po edhe për Partinë Demokratike të Kosovës do të jetë një ndryshim shumë i madh. Unë nuk po paragjykoj se ata do të jenë pjesë e politikës apo jo, është në drejtën e tyre, në autoritetin e tyre, mirë po megjithatë presëm që ky vendim të jetë vendim i drejtë, e vendimi i drejtë do thotë lirim për liderët tonë. Edhe një herë du t'ju falenderoj, po mbi të gjitha vendi edhe prioritetet e vendit nuk presin. Nuk presin, unë pres që të ketë një formim të shpejtë të institucioneve të Kosovës, të përfshi të gjitha nivelet, edhe kuvendin, edhe qeverinë, edhe presidentin dhe të kemi një përmbyllje të këtij ciklit dhe t'i kthejmë punës. Përndryshe, 200.000 vota ma pak. Po e thjeshtësoj këto që na kanë thonë votuesit, na keni lodhë. Boll. Faleminderit, pyetje. A është PDK-ja e gatshme që të ulet sërish me Lëvizjen Vetëvendosje për një bashkëpunim në mënyrë që të mos kemi sërish një palë zgjedhje të tjera? Unë jam në pozitë qëndrueshme në këtë drejtim për shkak se asnjëherë gjatë rrugëtimit tim politik nuk kam vendos vija të kuqe, s'kam vendos as në këto zgjedhje, dhe besoj që nuk është e mirë me pas vija të kuqe. Kemi qenë gjithmonë të hapur për biseda, e kam dhënë preferencën time se më e shëndetshme për vendin është krijimi i qeverisë prej partive cilat kemi qenë në opozitë, tash varet kjo prej numrave, që është bëhet numra, ka ma shumë formula, mirëpo megjithatë nuk kam qenë përjashtues, dhe mendoj që për me pas institucione shpejt dhe qëndrueshme, duhet me pas marrëveshje politike. Domethënë me pas marrëveshje politike, qysh tash, pa fillue ende konstituimi i kuvendit, formimi i qeverisë dhe pastaj zgjedhja e presidentit. Zotri Hamza, që komentoni humbjen e rreth 40.000 votave nga PDK-ja në këto zgjedhje? Nuk e di a janë 40.000, presim fund, presim fund, se nuk është rezultat ende i përmbyllëm, po flasim për momentin, unë pres që dikun do të jenë 30.000 vota, edhe kjo e ka shpjegimin e vet, sigur se e ka shpjegimin e vet, dhe nëse shikojmë me kujdes, rezultatin zgjedhor del që në katër komuna ka qenë humbja më e madhe. Edhe për ma keq, në katër komunat Partia Demokratike e Kosovës qeveris në nivel lokal. Vota më shumë kemi, kemi humbur si votë, jo si përqindje, kemi humbur në Skenderaj, në Drenas, në Prizren dhe në Ferizaj. Domethënë, këto janë katër komunat që është humbja më e madhe e votës për Partinë Demokratike të Kosovës. Ne jemi duke bo gjitha analizat e nevojshme, Unë e thash, as mshefna mas përgjegjësisë, as nuk nxitohna në vendime, as nuk vonohna në vendime, do të kemi analizë të mirëfilltë dhe do t'i adresojmë sakt shkaktarët pse Partia Demokratike e Kosovës nuk ka arrit me mobilizu elektoratin e vet. Pavarësisht që ne këto mundem me kthy edhe ndryshe, se fuqia e një partie politike matet me ulëse të kuvend. Se kanjëherë mundesh me pas ma shumë vota e me pas ma pak ulëse. Kanjëherë mundesh me pas ma pak vota e ma shumë ulëse. Prandaj nëse e morëm si numër të ulëseve, është e sigurt se do të kemi 22, ma pak s'ka. Sa dalin ma shumë, meten me pa. Domethënë Partia Demokratike e Kosovës, sa i përket numrit dhe përfaqësimit në kuvend e ka rujt qëndrueshmërinë dhe stabilitetin. Pas shumë vitesh fitoren më dyshim që komentoni? Shiko, është mirë që është fitore, mirë po edhe aty nuk është që është ndonjë fitore me numër të madh votave. Është, domethënë, pak ma shumë se sa që kemi pas vota në zgjedhjet paraprake në muajin dhjetor. Faleminderit juve.